Mirëmëngjes Shqipëri. Një nga profesionet më të vjetra është edhe profesioni i muzikantit dhe atyre që bëjnë muzikë. Unë ndodhem në sheshin Skënderbej ku jam me disa muzikant që bëjnë orkestër dhe muzikë live tradicionale për gjithë kalimtarët që janë në shesh, sidomos edhe për turistët që njihen me kulturën tonë. Mirëmëngjes, si jeni? Mirëmëngjes. Atëherë të marr me radhë, si quheni? Qemal Korra. Juve? Unë Safet Tirana, një fëmijë gjithanë. Safet Tirana. Po, jo nuzi. Për sa vitesh luani muzikë? Unë po vaj 574 deri tani. 574. 50 vjet muzikën. Po juve? Unë 45 vjet kam që jam me këtë klarnetën. Me këtë kam rritë kalamërt, me këtë kam dhe shpi. Edhe e kena si të trazito, pa kësë muzikin e kena më gjak. Edhe e kena më tu me vesh. Ne nuk dim nota. Që jemi rritë, edhe plagun e kam pas muzikant, e kemi si të trazito, këpton. Që mas brezit, dhe e dharë gjithë muzikant. Vlezit se me nonës që me gjithë muzikant me këtër netë. Kanë që të talentën, dhe pësën vlajët talentë, gjithane. Edhe kemi si të trazito për muzikën. Edhe këtu dalim ne, këtë qendra, mos me shqit men, kjo është punë për ne që u shemi. Nuk bëjmi asë pronaz, asë pastunik, veç dhejtë buga dhe i themi Zotit farmlejt. Do me thënë, ju nuk një njëtë një fare notat, thjeshtë me anë të veshit, arrinë që të bëjnë një muzika ishtë bugur. Notën i njofim, dhe pëthënë, po nuk kena mësu me notat zanatim, që në për shkollat që i bëjnë. Me nodhë, ne e kena mësu me anë vesh i muzikën. Edhe mësu e jemi rritë me muzikë gjithë. Po të që vesh shre edhe kalamet, të dorës tonë në Roma, Egyptian, si të atëm, ta abin shqit, ta një gjojnë një qikë muzikë, e ka në gjagë, dojë. Ta shi jam bërë edhe dore ju i shqiptarëse, po në knaqin shumë këto kalamet, si do mos ku shofë mitë vejgjën, që bëjnë ledhe, që kështë qenë, unë dje shumë kena shi. Që knaqen më ka ku shkoj. Po si ka mundësi që keni ka shumë talent në muzikë, nga ju bëron këtë talent? Për talent të ashtë ne jena moshatarë, nga ka ikë talenti, po prapë mundemi që ta bëjmë atëp, kur kena qenë të ri, i boshim njerëzit të lotu. Të ashtë prapë, me këtë mosh që jemi, prapë mundemi që të bëjmë muzikë, si do mos turistët po knaqen nuk ka ku shkoj. Jo turistët, po edhe këto të venali që i kemi këtu po knaqen, për hejqin kompes stresin që kanë. Po ju, sa vite keni që bëni muzikë? Me muzikën kam në 20 vjetë që punim me muzikën, me këte vejle ma e fmit me bukë, me këte kom punu në kaqë vite, edhe me muzikën, edhe me përdasmat, kene punu me rokeze, me gjona, kështu, kene punu. Se keni mësuar? Mësuar, vetë në shpi, vetë në shpi, kemi punu. Bënit prova dhe dire sa rritët që... Prova, dire sa rritët, dire sa kalova dhe me muzikën. E për dasmë, e për vizionë, e këmë punu. Tani, para se të vazhëmë intervjisen, do në këndoni diçkat bugur, do në lëni diçkat lezeqme? Pa tjetër. Edhe muzikën, do më thënë, kena, do më thënë, si mas moshës, bëjtë edhe muzika. Ju përshëndet gjithë... Përshëmë këtë moshë që muzika ka? Da bëj një nga Tirana, këpëton që e mbetë Tirana, që edhe bëja të krejnë në time. Oke, unë për ju të gjojë, bashkë në publikus. Shikusit, respekt dhe për gjithë. Faleminderit, ja.
Sa vite keni që punoni bashkë me njëri tjetrin këtu në Sheshi? Unë tashi po bëjna 5-6 muaj që jam lindur me këto shokët, që kam qenë nëpër Evropë. Ti je më i ri i grupit, domethënë. Nuk jam më i mirë. Më i ri, më i ri. Ah, më i ri po. I kanë gjetë mendjet e më i mirë. Jo, jo, jo. Edhe ti je më i mirë kur nuk e shes veten se kush jam. Je më i ri i grupit, domethënë. I shoj me gjithë shokët. I kam shok vëllezër, edhe gjithmonë kaloj mirë me shoqnin. Se gjithë të shokë tonë që dalim këtu vetë, sidomos e falemndoroj gjithë popullin shqiptar, kena respektojnë, kena japin më shy, e majtë vetëm me bukë, asë i gjithë tjetër. Kaq kisha. Po ju si grup, keni qenë, keni dalim më përpara, me që kjo është mirë ju? Kam vite më atë, po pa 6 vjetë më atë. Keni kolegun tuaj tjetër, 6 vite. E është në Kocova, klenë që shumë mirë, shumë i sakët, edhe i lutëm Zotit që jemi shumë mirë. Kush jam me bujarë, turistët apo shqiptarët? I me shqiptarët edhe turistët, ne japin dorën edhe. Po, në qa orë dilin e mëgjesë? Se unë ju shofë, këtuj se gjdo ditë që dilin këtu në Shesh për të bërë muzikë. Qëfar orë dilin? 9:30 natë në kejtë këtu. 9:30 fillojnë punë. 9:30 fillojnë punë. Ka me edhi 9:10. 5. Po, jemi pak komandushëm në orarë. Ju merë do me hendu në një rjedha e muzikës edhe haronë të tijë. Nuk kemi orarë. Ne, asemi e kemi orarën dhe kaj do punojmë. Po, na jep thrunin që shofin që nuk ka njeshë. Edhe levizni, pa tjetë kërta më shumë. Edhe levizim, hikim, këpëton. Kur ka njerë, ka turista, këshu, munojë mi, pa o kemi edhe shumë lodhje me këtë. Se o shumë e vështi që t'i bishtë në edhes non-stop, ka lodhje shumë. E marim ase legën, peshte i këtë marim që ushemi, vesh me djerë, me gjakë. Tani, do me mësosh pak t'i bje asaj. Po, me... Si... Kabe këtu, edhe këtu. Po? Bje këtu. Cila është kënga që pëlqen më shumë qytetarët që vinë ua kërkojnë? Cilën këngë ua kërkojnë më tepër? A, vallë, me janë përzime të shenjë, populli dunë alegri që të heqin stresin, po të bësh muzikë të vdekur, edhe pak janë me stresa populli, pak muzikën të bëjmë, shiku po ka vdek njeri. Ne mundojmë si me bëa alegri, gjaveri, që të heqin stresin popullit. Keni një mesazh për gjithë popullin shqiptar, për gjithë ato që ju shohin, që ta respektojnë këtë lloj muzike dhe të mundon të kontribuojnë sado pak kur ju shohin në rrugë. Ore, popullu komplet, popullu këtu, ke shëshë që ndërbërë në respektojnë gjithë, sepse bëjmë edhe muzikën të mirë, edhe jemi, si grup, jemi shumë grup
i kulturuar, i respektuar me poplin, zim të komunikoj me poplin. Edhe i pjesë alegro do bash, asë gjama. Atëherë ishim me muzikantët e rrugës se cilët bën një punë të shkëlqyer për të ruajtur traditat shqiptare. Atëherë për një mbyllje do t'i ftoj gjithë ato që janë këtu të kërcejmë gjithë bashkë edhe me një këngë klezeçe. Po, po, po. Me gjithë. Kush e doi mund të vit na bashkohet, bëjmë një kërcim dhe një mbyllje shumë të bukur.